Kajeniz lomat raket. Smet për Gjermani. Ako ven? Sa të bim? Dhe nisa. Për shëndetje për këtë për shëndetje dhe mirë se keni ardhë në video në radhë dhe si këtu prapë me Dardhjen. Me Mirin. Sot kem vendosë me bo një video me raketa. I kemi morë dikon një 20-30 dhe shpak se njegu në këtë përke. Sot do më thonë një mbo prafërsisht në shtas, po thonë fix amo 6-7 mujë që s'kemi pustu video heqë. Unë edhe jetë mi i kemi bletë do raketa. Një prej ty në është edhe që kja që shpej, kjo ka kushtu dhe 15 cent. Është shumë e mirë, është e viteve të 90-a. Qa kemi bletë sot, afro pak, hajde shoku jonë afro pak, vishë t'i prezentujmë me disa prej raketa. Kjo është një ndër më e bukura që ekziston, me cilin edhe imi jem rritë me qëto raketa. Kjo ke qere që boni ma jetë. Kjo është e para, do më thoni kemi bletë qëtu. I kem... Qëto kem, kjo është pak me e vogën. Oj, smet! Kjo është raketa që e patë ma heret, kjo është një raketat më të bukra, më të mira që ekzistojnë. Ama jetër, që edhe që kjo është shumë interesant që tash kemi me testu, vishë më saroni, plus 18 qofë se dëni mi përdorë këto, kur të qysh hesh pa pranin e prindit këto nuk u dëni mi përdorë. Kjo është jetra, se po kjesh ma... Kalla shka bën kjo burë, sile? Kjo, ati shka bën, e shini edhe pak. Kjo është jetra, qëre, nuk i dija e të mira kur se kemi provu, po te këshujem tashti. Që tu thirën panda, që kjo është pak me mollë, se kjo nështë tajni të e vrejtë, tash i të miri mi e përkrejtë, nështë të mu isha mi majtë ndorë, qërë? Kjo pak me mollë dhe një të e vrejtë, edhe mu i me ditë cila po ponë ma mirë. Pas ka ka brima. Qëto e ka ka brima të kolla kukrejtë, qërë? Që kjo të kokon e 4, ta? Po. Edhe, që kjo është e 5, ta. Tash të këshujem cila për tjune, si që kjo hup krejtë, që me nëzi përshijet. Që tu jem 5, është kjo është... Baba tjune. Besojmë që kjo ka me konë baba. Kjo është sëllë, dhe më thone kemi ble, po shpesojmë i shala na eksplidon si që kjo është bashkë që 10 vjetë në tregë, po mdo këse asë njoni s'na ka shqitë kështu refuz. I kemi edhe disa lojë tjera, moj vlo jam i dashtun, jam i krejtë mërë në stavirin. Ok, biografia sojna. Kjo është, s'po di, që to pëtojnë që jenë matë mirat, po a jenë matë mirat, mbetet e shihet në vazhdimësi, e dyta, e treta. Qëre, na janë dikun 70 raketa, se cila për ty në besojmë që e kanë gjyën e vetë. Edhe që kja që, edhe që të pesta. A një ty po, shkujmë, tjetër që kemi këtu, që kjo është me 8 copa, po shpresojmë që kjo ka me konë shumë e mirë, po shpresojmë, tash po këti. Tak shqyrim. Edhe, jetë mirë ju prezentëm me... Po thua? Merona! Që farë të mësë 2 kila si ko. Kjo i ka 4 copa për mdoket. Shpesojmë që ka me kone mirë. Nuk e di sakt. Nuk është me një, po 4 të hergjumë. Me të dëshetë, se cilin kemi milshu një ka një. Edhe nashta mendojmë që ka fundi me bune i sen interesant. Që ti prezentojmë edhe njëherë sa copa jam krejtë. Marë burë pa të Allah. Ej, rungë në vishë pak. Sa në njësë? Bët! Më si më që sa burë. Ja. Ja, smuj, smuj kje. Se? Po folë qak i ndurë. Për e vispak mësë më qërë një pashë Allah, u shatë bëtë Allah, mërë të në gjithë, o, albin! Ja, nuk mëj. Jo? Së mëj, valoj, së mëj, ma! Që me Dardhi Game dhe që me i furti në pej edhe në Balkan, e ka e prezi ma është duka në skele. Se hapen pak, një gam! Ja, që shtë të djasish nuk shkër, nuk shkër, nuk shkër, Një fitilli! Që të i kërdojnë, ka të një burre! I rezim 5 qësine për i herë. Besu që kanë konë shumë bukra. Hajde. Kujdes! Ju lutë na! Pasha Allah, nuk im ka bëja i gojnë! Të i dini se unë jenë tempo! Që të i shënë në fukë? Që të i shënë në fukë? Wallahi... Jo, jo, qështë mje e fajtë. Në kohë, gjëre. Ka dalin, ka dalin, to për i herë! Hajde. Një, vezi tima, vezi, vezi. Ja, ja, ta prejt, ja. Kjo ka me kohë.
Oh! Oh! Këtë dvogle e në rjenë. A ta rosa kjepën e. Tu kam vjera lune. Excelsior. Excelsiorin. Vazhde. Hade. Një panda taksi e vogël. Kjo e matë rëzikë. E dyta? Okej. Okay. E bukur kës kjo? Panda. Shkoj me Excelsiorin tjetër. E mes. Nart. Kjo ka bon si t'i shkon fa porre. Kështë nuk ka pak, mështë të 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 ka bo diçka. A të bërë që e unë i burë. Që ta shti kem... Excelsiorin e madhë. Po e këtos, a me të shukë to? A, ke marru. E bukur është kjo, sërës është të kam. Hajtë. Që kjo Excelsior... Shkoj me të kontrë. Mashallah, ndesh tash ti që kjo ke më bukur. Fanda e molle. Nuno. Kjo drejt. Merë në ato të mollën. Uuu, sa fort të hinje ej. Ka dal, Runo. Runo. Oh, s'kjo ka me kohë këtë drejt ej. Vetëm pak, ej. Tash e kem koma të mirë. Ken një porë dhe madhe, kur gjohesh, katastrofë, tash tisht me e modhja. Panda, hajde panda. Ma e modhja, arjen! Ma e modhja që e kemi këtu për sot. Shpresojmë, du të mu largu shumë se që kjo është që 2 vjetë. Du të mu largu shumë se ka gjosa këto dhe zlau, se nuk u të me lonë lau në vugël, po du të lau i malë, respekt. Me lau më në rafinë. Ajde kosëm, shpresojmë që ka me pa sukses, kjo boni s'pas që kjo sukses. Mirë. Largonu. Maskerit krejt. Ju lutna. Kujdes. Ikni. Hajde bërë se ecim. Runu, runu. Jo para 2 vjet vishin kon. Runu. Ti sa po vano më vesh. Atenci. Ka dalë, s'ka përfundu kur gjohë heqë. Vazhdoj me tjera. Kjo vish fillë. Vazhdoj, ljargo mu. Ata dhe zinë dytë. Kse vloa, e ka hapër, e ka sjeni për marketja, s'ka? Më ka shpia, ljak. Uuuu! Se kjo kamera m'fali. Që kjo është edhe... Që kjo është edhe e fundit besoj. Ja, ja. I kemi edhe ato tjera. Can I get a moja? Kemi të shukrejt raketat për fund. Për që thashti ki ka 40 gjujtje. Për shpesujem që ka me konë shumë e bukur. Vazhdoj. Një është. Hala. Gjani kur ka shonen. Për të marë lirë kënë. O, jo, jo, mirë më... Vish, gjitha dhe poshtë, nështë. E, mirë. Shikues, të ndëruar, po vazhdojmë dhe me klipin e radhës. Anak, i nëndë. Që kjo shumë e porna.
Arjen! Nërë 1, 2, 3 Nërë Pande ne falendrojmë që ka thonë që është vesh një tash nuk e di sa ke di që ka pas halo dhe dhe të ketë dhe dhe të vazhdo dhe të ketë po për momentin po flasim. Kështu që kjo është pak e rrezikshme, është shumë e molle, duhet të pas një distancë pisojnë. Hajde. Ai një gati, ej. 1 2 3. Kuç, kuç, ka pasur shumë rrumë. Kuç, ti ket kamë drejt. Moj me. Ti po të drejt. Na këndoni se ne kesh, na shta keni mujt me pa komplet videon gjysa e kështë e gzjarëve nga kanë shku don për shkak se kamera ka inqizu katastrofal një edhe pse kamera shumë e mirë, por nuk e di pse. Kështu që na ka dashur një bletë D, e kemi bletë këto. Nuk e di çfarë është, nuk e kemi më shumë shtrej. Sa raketët na kanë met pi djeshit. Domethënë këtë na kanë shku dëm. Kjo është katastrofë, po shpresoj që ato që e kemi bë, kam ju pëlqyer. Kështu që pëdhëzim këto një herë ta testojmë. I mirë. E kemi bli edhe që tjetërën, kjo nuk kohon shumë e shtrajt, kjo kohon më zgabufsha atë 8 euro dhe 8 euro se di. Ka bujt me malon për 8, po 10, nuk mala. Kjo është një farë, s'po di më jetë mija, kem gjitë një jemi në gulikuqi. Qare. Oshë që kjo? Edhe është ka një qësi topi. Kjo di e një të e po, kësherë. Oshë ka një qësi topi. Kallëzoj një herë që shkon. Po po që, këtë topin duhet me morë me qitë këtu, e kem testu një herë me lëshu këtu, që që shtë rrim, edhe kjo shko për pjetë. A më në ka përshku shumë nalë? Kur ka hecë ka më shku. Në ka përshku shumë nalë. Ha dhe vla, jem. Oh, kukus. Dan. Ha. Jo, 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 bol, bol, bol. Bol të këshim avna dhe zështu. O, je ka dëni me na, bu. Je ka dëni me na shu, dom, pasha, lo. Dhe zë me dy. Se me një zë dhe zë. Kukë, shafu shi e ka, e prish i zlje. Uaj, shkela! Jo, më njësë për pjetë, jo. Jetë mirë, a bën vlau? A bën vlau me dhe zitë mirë? A ti dhe zitë unë ati bërë. Ma, qizo se ti në qizo mirë. Bo mik fill! O, jo, alo, i në qizo. A të pashtë me letër. Jo, i, ki, gjenë, i, gjenë se më bëmë në avtë buzik. Ko, ko, që farë eksperimentaj. A e ka në qizan? Qiko, se në rua, kjo e kërë një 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 Shumë! Kuku! Që të raketës? Pa shka zotën! Që nuk kanë eksplodu heqa? Ja? S'kanë eksplodu! Kush? Barutja? Jo, valoj, qërë! Ej, a të përvojmë të dhezim? Që është në dhezë, nuk i fitek? Qërë, raketa me re! Mos pëm kollë që që ndurë me për ty! Oj, që eksplodam, valoj! Po më duket e kem bo këtë vlog shumë palidhje me këto, po më nëj këto eksperimentet kem mënu me bo gjithë shka, po se di edhe po shkon mija dhe po shkon kesh, po shpesim që o ka jo pëlqen. Pa të loshe, vish pa të loshe, që e kresurit. Qërë një tri raketa? Qërë, dojmë i prish tri raketa edhe me ishti një raketa. Kretë mi shpras që tu. Qërë, dojmë i shpras që tu që. Qëllat kënë që ato të zesë. Qërë, qërë, qërë. Ej, a se kina e rakit më të modha me gjithë krejt qëtu. Me bo shell. Rëgen? Qërë, qërë nuk e di. A jetu e po paq? Qërë në djema, qërë në. Sa? Ka për kjesën? Qërë kjesja. Kjo është shumë rëzë. Kujdes më se përbani të shpia ju lutë në. Plus 8 mojt. Plus 8 mojt. Qërë, hajde. Prej, Majo, jo, heke këta, Majo. Dardan, Majo. Ti ndonë njerë, tani si ti kënjena. Bravo. Utë kom respekt për ty. Dora jerë. Lo, jab. Kje, nga kojt nona.
U prish edhe një tjetër. Ej, pret marrë të mundun krejt. Jo, jo, kët, jo, jo. Jo, mosha mëre. Ta doin me takoll. Pe, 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 çka ka shtin? U makallën bo gotë. Jo, skate. Mashallah, çu e thot. Ti çu e thot? Po skate la. Si kush kjo? U po paska një katër të kën. E çiket atan? Tani. Një gjys talos jena. Kam me kokë këtë ballë, me kokë këtë mollën, për të gjelin. Që? Edhe shkjo është si eksistencial. Në do si dhoja. Që është dhe një apë. Po, për mërë. Që, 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 që. Ku i qilu, ku i qilu. Që, që, du të më prish. Prish i seta, prish i seta. Kë është ekspert dhe që të zene. Miri. Që s'pe e bërë një fatë. Prish është jo, jo. Raketa. Prish është jo. O, ronë guglicat për e nonën. Birma, birma, birma raketet im lidhin. O, jas muna nuk ka të fërët, bu. Që t'ja blinë të blinë të blinë të që? Hajde, për shapin që kjo, kalë. Po... Mio, mio, po... Ku kapaku? Ik! Që t'ja kapak, që t'ja kapak? Kapaku? Kapak, se pak kapak nuk jetë. Ba kapak, pak kapak. Për të përvujim së tonë. Aj, iro... Së të kë kanë kanë nge? Ej, pasha një... Ik, një pasha lojnë që i kë kanë! Jo, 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 këtu, që të livam, livam! Jo, mërë që të vrojnë! Dardan! Ba lojnë po! Prej të kamë në mundë në e, se që kjo është më shumë në rëndësi. Qa është, dhe? E, nuk e mundë kjo! Kushtë e mundë? Kjo! Kalle! Njo! Dy! Më shëllë i sytë të gjenë? Më shëllë mas mirë. Ola! E forke, qëre. A dhe? E shumë, a shto? Ma e shtë bema bjo? Kuku, që kjo të ka modhe. Kuku, ujë, vishë. Ska me ndonë drejtë. Ma e ndonë drejtë. Po, pas ka amanet. Pepse pisje, me loke, pse pisje. Qeli, qeli. Rujet me njerë, vishë me s'ti upim shta. Kuku, shte topat. Ku, më shku. Kuku. Basha lojna. No, shë nështë të nëzantë anë. Deri, deri. Jo, jo, me najlan, o budal. O nuk e dhez për me nejlon ozje. Qesh pak e a budala. Ama... Ja si në felet. Qysh? Mo përbjus. Ja, ja, në felet. U mështë e prishe për... Të në e gasin i ka bërë. Kje, prishe kone. Katar, katar. Po jo shumë se nuk shperthojmë të mi. Kush? Kukuna ona janë e qip tjetë përshu që më një. O, mësë më po me dhurë ta që. Qërë, ama jetë mirë? Që kjo është raketa e cila është shumë rëzikshme për shkak se ku të dhezë du të mikë shumë lërgë. Se kam u këtë i shë. Ja, për si ta të rejnin do të mëndë. E, e, që kështu e, veç qërë i qatë i sa e ronë që? Do të një lidhë dhe i shtagë. Pse? Për shka shtagat? Ku për shkojmë? A shkojmë një... Jo, mëre, ku për dëmë, ku për dëmë? Ti... O, lëli, ishte shkojmë me kartonin. Në ndemi, ne? Ja, ku ka shpia se qesë? O, s'ka shpia të në Valoj, burë, që ta shëshe. Ke nuk shonë 3 km, o burë? Po, ka më këthujte na. Valoj, kjo s'ka më një zishë që shpërshjet në përteron, a? Po, do ashtë, a di pse? Shardar, a di shakim ka bu? Po, do ashtë raketë fëqishme. Nali, jo, u duft një qësine për funi që është. A di komune me lëshme? Mja li, dhe dhe ato, a jetë është jepë? Një shtok. Ej, që ato që i gjushe ti, Nali? Jetë mirë. Që të që i gjushë të porë nalë pa kry, e të shi aje jep ekstra fuqi mu që nalë. Po, Einstein, vishë edhe me pa ditë në mahirë, që e shboj për mirë. Ja, ja, jepi, jepi. A që është din agonizit një një gjëmë? O, da ki që se ojë danë që... O, që ku e trafo. Lënë, që shtu, në djallë të atë fillë. Në taja burë, kena më shumë drejtë. O, kena më shumë, shëjtë gollë. U, këtë e kallë di valë. Gjëpë e borë, së se kallë. O, dhefit gollë, të do për dollë. Ate, bre. Shëjtë me, dhe. Hec! Prit, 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 prit! Prit! A ma shprej? Ikit mish! O, në arë gjithë shkrejt, za! Prit!
Që zohë, dërdan! Të rishku se ndëruar, faleminderit që na keni kthyer deri në këtë moment. Shpresoj që jeni dot kënaqur me këtë video dhe pse kemi bërë me cilësi pak më dobë për shkak se u konter. I falenderojmë pjesëmarrësit këtu këtu që janë. Çfarë pjesëmarrësit këtu? Çe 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 çe. Edhe sorile. Mos harroni me bëu subscribe, like, edhe shihim kësaj të videon tjetër së deri atëherë. Ciao ciao.